Nuk mund të kemi arsim cilësor në kushtet e nënfinancimit publik. Kjo tezë është pranuar edhe nga qeveria. Ndaj Ministria Arsimit dhe Sportit do të ketë më shumë para në dispozicion vitin e ardhshëm, nga 52.6 miliard lek këtë vit fondi për edukimin dhe sportin do të rritet në mbi 62 miliard gjatë 2025-s. Ndonë se kemi një lirë lit rritje shumë të letë, do bëndë thënë që do të aqyuani me 0.1 apo ja po e vëdhe 1% të GDP-s, jemi larkë që një së standartit dhe cilësisë së sistemit arsimit. Arsimi bazë ku përfshihet edhe parashkollori do të marrë pjesën më të madhe të parave mbi 34 miliard lek ndjekur nga arsimi universitar dhe i mesëm. Pjesa tjetër e parave shkon për shkencën dhe zhvillimin e sportit. Kishin zërat e buxheteve që ishin të përcaktuar për lëvizjen e fëmijëve, për nevojën që duhet të jepet bashkive dhe komuniteteve të ndryshme. Dhe këtu kishim një rritje të vogël, por mendoj që edhe kjo rritje më duket sikur është bërë si copy-paste ndër vitet, ndërkohë nuk po studiohet realisht cila është arta e prioriteteve problematike që ka sistemi i arsimit dhe se si kjo mund të përkthehet në buxhet. Qeveria shqiptare duhet të japë më shumë para për arsimin, më shumë para për kërkime shkencore, jo për të bërë shkencat, për të bërë atë zhvillimin e NASA-s, por për të bërë se çfarë problematika ka sot arsimi, që ta fillojmë nga baza. Nëse nuk e fillojmë nga baza dhe nga sistemi i parë bazik, nuk mund të themi që të fusim një krehje më mbrapa dhe arsimi më mbaroj punën. Me gjithë rritjen, buxheti për arsimin vitin e ardhshëm do të jetë sa më pak se 2.4% e prodhimit brendshëm bruto, i cili për 2025-ën parashikohet të arrijë në mbi 2.6 trilion lek. Nëse nuk kemi ne një buxhetin 5%, ashtu siç qeveritë shqiptare gjithmonë kanë premtuar Bankës Botërore si nga një donator i kryesor i sistemit arsimor në Shqipëri, që të paktën për 10 vite duhet që 5% i buxhetit duhet të jetë për arsimin, nëse nuk bëhet kjo, atëherë nuk do të shikojmë asë dëgjojë të rejë në arsimin shqiptar. Shqipëria është vendi me nivelin më të ulët të shpenzimeve për arsimin në raport me prodhimin e brendshëm bruto në rajon. Kosova kryeson me 4.6% prodhimit brendshëm bruto, ndjekur nga Mali i Zi, Maqedonia e Veriut dhe Serbia.